Dule ka fjalën të përgatitë Zoti Petri Doda. I nderuar nën kryetari kuvendit, të nderuara kolege dhe kolegë, sot në qovë se do të vinim një kryefjal në rendin e ditës e seansës, natyrisht që do të ishte raporti i këshillit kombëtar për integrimin në bashkimin evropian. Natyrisht që nuk mund të mohoj rolin dhe peshën e projekt ligjit për miratimin e marrëveshjes me Bashkimin Evropian, për projektin e tregut të përbashkët 2001-2007. Por ky e kuptoni që është një formalitet. Kjo mund të bëhej në nivele të ndryshme, për te ratifikimit në seancën plenare, me grupet e interesit, me sensibilizimin e opinionit, me ndihmën konkrete ekspertize për kompanit e vogla dhe të mesme me qëllim përfitimin maksimal nga këto projekte të bashkimit evropian. Ndërsa, aktiviteti parlamentar, objekt i raportit të prezantuar në procesin e integrimit evropian, është gur themeli. Dhe ne nuk pranuam që të kemi një debat se si ne polozim rolin ton kushtetus në procesin më madhor, në një proces i cili nuk prek vetëm aktivitetin e kësaj legislature, por edhe të atyre në vazhdimësi, deri në integrimin e plot të vendit në bashkimin evropian. Por, brenda atij debati të zhvilluar, për të pasur, apo për të mos pasur diskutime, vije e re një naivitet, nga ana jonë, e deputetëve të opozitës. Vazhdojmë të kemi iluzione, presim debat, presim respektimin e parimeve demokratike. Nga kush e presim? Nga një qeveri autokratike. Është oksimoron. Qeveri Edi Ramës, nga njëra anë. Demokraci, parlamentare, parime, ose më thjesht rregulla loje, nuk mund të qëndrojnë bashkë. Dhe autokratët nuk janë selektivë. Nuk funksionojnë me mentalitet demokratik kur diskutojmë për integrimin evropian dhe operojnë me një mentalitet totalitar kur bëhet fjalë për politikat e brendshme. Është një politikë unike, e mbështetur në një mentalitet dhe e manifestuar me praktika konkrete. Më lejoni që të referohem disa prej karakteristikave të mënyrës së të ushtruarit të qeverisjes nga autokratët. Së pari, është monopolizimi i pushtetit. Si ka mundësi Zoti Rama të japin shansin organit legislativ të diskutoj për proceset integruse të Shqipërisë në një kohë që ai e ka personalizuar? Jo thjesht e ka monopolizuar, e ka personalizuar procesin e integrimit. I haruat festat, i haruat dekoratat, sa herë i qeli negociatat, dhe me gjitha të, është në vënd numuro, që nga viti 2013, që ka ardhur në pushtet, dhe deri sot, në vitin 2024, janë të pakta aspektet në të cilat kemi avancuar në europianizimin e vërtet të vëndit. Përjedhoj, nuk mund të prisnim. A keni parë nga ana tjetër ndonjë debat, a ju kujtohet të jetë zhvilluar në këtë sallë, qoftë me rastet e prezantimit të progres raporteve të Komisionit të Bashkimit Evropian, apo në rastet të tjera, debate reale, me problematik për procesin e integrimit. Jo, zotëri, jo, zonja të nderuara, nuk ka pasur dhe nuk duhet të kemi iluzionin se ka për të pasur. Nga ana tjetër, një karakteristik dalluse
e autokratëve të tipit Rama dhe të qeverisjes së tyre autokratike, është përdorimi i institucioneve demokratike për minimin e demokracisë. Kjo është edhe më rrezikshme. A keni vënë juve re instrumentalizimin e tempullit të demokracisë në Republikën tonë të parlamentit për të minuar pikërisht themelin e demokracisë, llogaridhënien. Sa muaj nuk funksionoi normalisht ky parlament, thjesht dhe vetëm se kërkonim elementaren, llogarin, që kemi të drejtë dhe detyrë kushtetuese, dhe ju na e mohonit. Juve zotërinj, juve zonja të nderuara të mazhorancës, keni bërë një kompromis me vete. E drejta juaj, moralisht, politikisht, mund ta gjykoj, nuk është e drejtë, por në fund të fundit, se cili vendos për veten. Juve keni dhënë dorëheqje nga obligimet tuaja kushtetuese. Juve vullnetin tuaj ja keni nënshtruar partis, në vend që ta nënshtroni kushtetutës. Juve i keni dhënë pushtet absolut kreut tuaj, e drejta juaj. Nuk do ta pranoj akur, por jam i detyruar të respektoj realitetin në të cilin jetoj. Juve nuk doni të kërkoni llogari. Juve i keni dhënë me bujari ekstreme atë që ju kanë dhënë juve mbështetësit tuaj për faksimin e tyre. Dhe në një kohë që jeni në të drejtën tuaj, por në të njëjtën kohë edhe në gjykimin e atyre që përfaqësoni, por edhe të mbarë shoqërisë, nuk keni asnjë lloj të drejte të na privoni neve nga të drejtat tona kushtetuese. Në të njëjtën kohë edhe detyrim. Nuk është nga asnjë këndvështrim në përputhje me demokracinë refuzimi i llogaridhënies. Accountability. Nuk ka bashkim evropian pa accountability. Pa llogaridhënie. Juve këtë themel kërkoni që t'ja privoni strukturës së shtetit dhe të demokracisë son parlamentare. Po që është fatkeqësisht në një degradim. Është në një rënje, është në një mpakje dhe duhet me patjetër që të injektohet, që të ringjallet. Nga ana tjetër, ka dhe një veçori tjetër dalluse e këti tipi liderësh autokrat. Pretendimi i liderit rajonal dhe global. E përshkruaj disa shkencëtar politik, një amerikan dhe një rus, në mënyrë të përsosur, sikur kanë fotografuar timonierin tuaj të madhë. Edi Rama. Aktivitete gjoja të një impakti proporcionalisht shumë më të madhë se sa ai dimensioneve reale. Por, jo për përfitime dhe benefite të vendit, por për përfitime personale dhe e cilësojnë pikërisht për benefite prestigji. Demokracinë në vendin tonë e tkurim, e minimizojmë, e kufizojmë, në një kohë që pretendojmë se lozim një rol më të gjerë, në këmbim, konstruktiv, një rol përbashkues, por që në fund të fundit është hipokrit, sepse askush i cili nuk ka arritur të kujdeset për oborin e vetë, nuk mund që ta derdhë dhe ta shpërdoroj ujin që ka në dispozicion. Kjo ndodhë në realitetet tona. Por, nuk duhet të ndodhte, zonja dhe zotërinj, që ne, në mënyrë të vullnetshme, të pranojmë që demokracia jon parlamentare të jetë në recesion. Ne, me sjelljen ton, të kufizojmë hapësirat që na jep ne kushtetuta. Dhe aq më tepër juve, që në një kohë që keni bërë kompromisin me veten, të na impononi dhe ne të tjerëve një status të tillë. Zonja dhe zotërinj, Europa e Bashkuar nuk është një slogan. Europa e Bashkuar është një mënyrë jetese dhe një mënyrë të vepruari. Është një modus vivendi dhe një modus operandi.
këtë duhet ta bëjmë pjesë të jetës sonë të përditshme. Nuk ka realitet fake që mund të zëvendësoj këtë mënyrë të jetuari dhe të operuari politikisht. Ju faleminderit.